Olimpës që ditën e njëjtë do të kemi gjithashtu një seancë gjashtorshe për të diskutuar dhe për të sqaruar se cili sipas këndvështrimit të vet ata që na dëgjojnë. Besoj që komision ju keni pasur të gjithë kohën e nevojshme për të diskutuar, për të thënë mendimet tuaja, keni marrë përgjigje besoj shteruese nga të gjithë të ftuarit që kemi pasur këtu. Kështu që në këtë moment kalojmë procesin e votimit. Po nuk mbarojnë asnjëherë këtu diçka. Thuajeni në seancë, kupton, nuk ka problem. Tash edhe ne dëgjuam shumë, po ti et mbas fjalës tuaj, unë do mbasaj si deputet, do marr fjalën, të mbaj edhe unë një diskutim ja 40 minuta për të mirat, siç i mendoj unë. Po pra, po nuk mbaron asnjëherë kjo gjë pastaj. Kështu që kjo duhet të përfundoj, unë hoqa dorë nga diskutimi im, ju ishni dorë nga fjalia juaj dhe kalojmë tashin në proces votimi. Po kjo. Po sqaroje një çik më brapa. Po s'ka gjë, s'kishin përgjigje për pyetjen tuaj. Kalojmë në proces votimi, votojmë në parim. Miratimin e marrëveshjes kuadër ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Eagle Hills Real Estate Development, Albanian Seaports Development Company SA dhe NSHMI Development LLC në lidhje me projektin e investimit strategjik Marina dhe Jatet e Durrësit. Kush është dakord në parim? Jemi në proces votimi, s'ka procedurë. Zoti kryetar, kjo s'është normale. Nuk ka procedurë në proces votimi. Unë ju ndjoja me shumë respekt, ndjoja gjithë kolegët, ndjoja mbyllni mikrofonin në proces votimi. Ajo që s'mora procedurë. Ajo që s'mora përgjigje nga të ftuarit ishte. Nuk ka përgjigje, s'kishin përgjigje për ju. Po mirë, më ta marr këtë përgjigje. S'morën përgjigje, ka patur apo s'ka patur gar për këtë procedurë. E kanë sqaruar 20 herë tash të njëjtën gjë. Që s'mora nga ju. Të njëjtën gjë. Kush kanë qenë konkurrent? Ka patur gar. Përse kompania fillimisht është regjistruar me tjetër emër dhe në final është me tjetër emër? A mund të shikoni në dorë publik? Kundër. Në parim. Arsyeja është për t'ju ardhur ndihmë ju të ndëruar të ftuar. Sepse 6 vota kundër, abstenim. Nuk ka miratohet në parim. Kjo majorancë ka pasur një shembull fantastik me nenin një. Kompaninë më të mirë holandeze sot në Shqipëri. Dhe sot 3-6 dhe 3-9 veta pro. Kush është kundër? Po përfaqësues administrativ ndatë që hartun këto kontrata. Abstenim nuk ka, miratohet. Përfaqësues kalojmë tek neni 2. Kush është dakord me nenin 2? 9 vota pro, kundër. 6 abstenim nuk ka, miratohet. Kalojmë tek neni 3. Kush është dakord me nenin 3? 9 pro, kundër. 6 abstenim nuk ka, miratohet. Kalojmë tek neni 4. Kush është dakord? 9 kundër, 6, abstenim nuk ka, kalojmë tek neni 5, kush është dakord? 9, kundër, 5, abstenim nuk ka, kush është dakord me nenin 6, pro, kundër, 5, abstenim nuk ka, 6.